Urimet e gjithë vëllezërit dhe motra shqiptarë që jetojnë pra në Gjermani. Nga sot pra hinë në fuqi ligji për të cilin ju kom njoftu pra që shumë kohë që do të hi me datë 27, por edhe njëherë sot po për rikujtojmë që nga sot keni të drejtë të aplikoni për shtetësi Gjermane, pra të gjithë ju që i keni mbush 5 vite pra në Gjermani. Çka është e mira pra hala? E mira është që të gjithë ju që e keni dhënë të kaluarën shtetësinë e Kosovës, Shqipërisë, pra për ta marrë Gjermane nga sot. Lirësht, kush do që shkoni në pushim në Kosovë, Shqipëri, keni drejt të aplikoni të merni pro shtetësinë prapë të Kosovës dhe të imboni të dyat pro pa pas asë një loj problemi. Edhe, qka është e mira alo? Tash nuk keni nevojmë të prit një 8 vite, por 5 vite. Mas 5 vite kush do që i moshni, që i një orë dhe ju tash me viza pune, i keni bush 5 vite, keni drejt të aplikoni në qo si plëconi dhe kriteret për cilëse. Të gjithë ju që jeni mirë të integruam, pra keni drejt dhe pas 3 vite, por si që dini për këtë punë, ju kom njoftu shumë herë që është pak e vështirë se ka disa kriterë më të jashtëzakonshme, por gjithsesi e mundur është edhe pas 3 vite. Andaj vllazën e motra unë nuk mund ta më herët ta bëj providen, pa ju bora një shkresë në Facebook sot në mëngjes dhe ju njoftova lidhe me këtë ligj, pak më detaj, por si që dini ju kom njoftuar në të kaluarën, por sot vetë tash ju rikujtoj pasi që janë festat dhe keni me shku shumë pro në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, e kështu me radhë dhe e keni dhonë pro në të kaluarën shtetësien e shtetit nga i një ardhë për ta mora Gjermane, pro lirisht tash kur qëkoni poshime merni ato pro edhe t'juajat, se nuk ju bojnë mos shërë asë një sen. Andaj, me respekt, Muhammed Bajram Mehmeti, kaleni sa më mirë.